Nderuar koleg, zonja e zotrinj, sot për gjithë shqiptarët është një ditë e zymt. Sot për gjithë shqiptarët është një ditë e vështirë. Biles mund themi nga më të vështirat e këti tranzicioni të gjatë. Sot ne kemi përballë një majorancë që nuk përfaqëson vullnetin e shqiptarëve. Sot kemi përballë një majorancë që është tërësisht ilegjitime. Një majorancë që është produkt i votave të blera, i pazareve të pista. Sot kemi përballë një majorancë që do të votoj një qeveri e cila në 8 vjet nuk ka bërë asgjë tjetër veç se në vend të qeverisjes ka bërë qeverisje, vjedhje, krim, korrupsion, ka zgjësuar demokracinë. Kemi përballë një majorancë e cila shenjtrinë e votës e ka përdhunuar, e ka pushkatuar votën e lirë, e ka nxjerrë votën në treg, a thua se është mallë tregu. Sot kemi përballë në këtë anë deputet që kanë dalë nga votat e krimit të organizuar. Sot kemi këtu përballë deputet në këtë anë që janë produkt i parave të drogës. Sot kemi në këtë anë deputet që janë produkt i parave të korrupsionit të shfrenuar qeveritar. Sot kemi një qeveri e cila vetëm parimet e një demokracie nuk i ka respektuar për asnjë ditë në jetën e saj politike. Sot kemi përballë një qeveri që ka abuzuar, një qeveri që abuzoi me fondet e shqiptarëve, me taksat e qytetarëve të këtij vendi. Tërmeti ishte një nga fatkeqësitë që i ra këtij vendi dhe qytetarëve shqiptar. Por për turp Edi Rama dhe qeveria e tij e shfryzuan Tërmetin nga fatkeqësia e shqiptarëve në fatmirësi të xhepave të tyre. Çfarë ndodhi në fushat? Të gjithë e kemi parë. Paratë e Tërmetit, legalizimet, vaksinat ishin së bashku me paratë e drogës dhe të krimit organizuar, ishin buqeta që ju ofronte qeveria në shkëmbim të votës shqiptarëve. Asu a thua se por u bënte dhurata dhe nuk ishin detyrime të një pushteti dhe të një shteti. Sot kjo majorancë do të votoj qeverinë Rama 3. Ajo nuk ka asë ndryshim nga Rama 1 dhe 2, por thjesht ka një makjash femror. A ishte Rama dhe i lindja, ata që në 8 vjetë qeverisën, kanabizuan Shqipërinë. A ishte Rama dhe i lindja, që në këto 8 vjetë qeverisjes, e shëndruan Shqipërinë në aeroport, ku uleshin më shumë se sa avionet e qytetarëve dhe pasagjerëve, uleshin avionet e drogës. A ishte Shqipëria e qeverisu nga Rama dhe Ilindja në këto 8 vjetë pika kyçe kryqëzim i trafikut të gjithë drogave të forta? A ishte Shqipëria kryeqendra e krimit organizuar që importonte në gjithë Europën? A ishte Shqipëria e qeverisu nga Rama një Shqipëri e zhytur në korrupsion si kur ndonjëherë? A ishte pra Rama kryeministër kur korrupsioni e kishte mbërthyer ekonominë dhe e ka plakosur sot, e ka zhytur sot në këtë pikë dhe në këtë dëgje ku është? A ishte Rama kryeministër në këto 8 vite kur shqiptarët varfoheshin për ditë dhe rripeshin nga qeveritarët? A ishte Rama kryeministër kur larguan mbi 500.000 shqiptarë nga ky vend?
A ishte qeveria që drejtoj nga Rama, ajo që i rënoj në çdo aspekt Shqipërinë dhe shoqërinë shqiptare. Kampion në krim, se gjithkund pretendohet zihet vendi parë për mirë, por është vetëm qeveria e Ramës që në çdo klasifikim zinte vendin e parë për krim, korrupsion, trafik, drogë, pra vetëm për keq. Kjo bëri që shqiptarët të mos kenë më shpresë dhe të shohin syt drejt Arratis. Të gjitha këto, a mos varë ndodhë rasisht, të gjitha këto ishin me vullnet të qartë politik. Me vullnet qartë politik në një vënd demokratik. Një qeveri që do bëshin gjëmat të tila, do t'ikshin, një, dy dhe tre, do të ndëshkoheshin me votë. Pse nuk ndodhi në Shqipëri, do të thonë ju një gjë e tillë? Sepse në Shqipëri, Rama u kujdes përveç të tjerash të vras edhe demokracinë, të zhduk rregullat e saj, ka ruajtur vetëm fasadën, si në çdo aspekt tjetër të qeverisë së tij të gjatë. A ka punuar Rama mandatin e parë dhe dytë për të qeverisur? Jo, ka punuar çdo ditë për të instaluar një regjim ku vetëm fasadën duhet ta kishte demokratike dhe përmbajtja duhet ishte despotike. Kjo është pra sot që ajo që kjo qeveri që u paraqitet shqiptare. Një regjim ku liria e votës do të ishte term thjesht që artikuloi, por që vota e lirë nuk duhet ekzistonte. Tregu duhet përcaktoi votën. Në asnjë demokraci nuk ndodh kjo. Kto ndodhin vetëm në përregjime. Tregu 100 euro në një zonë të varfër, 200 euro në një zonë më të mesme, 500 euro vota në një zonë më të kamur. E kuptoni çfarë ndodh apo jo? Kjo është pra qeveria që ne sot kemi. Ky është produkti i votës së vlerë, i votës së blerë, i votës së censuruar dhe të devijuar. Kjo ndodhi pra në këtë pranverë. Masakër elektorale. Masakër, sepse regjimet e urrejnë votën e lirë dhe dalin si produkt i masakrave elektorale. E provuam në zonën ku unë isha, e provuam e pash vetë. Sigurisht që thyen hundët në zonën time, por prapë nuk lanë gjë pa përdorur. Në Kamës, në Paskuqan, a thua se kishte ndodhur jo tërmeti, por sikur ishte ra bomba atomike. Mira, lista që bëheshin me familje që duhet përfitonin nga lekët e tërmetit, pse për të blerë votën. Unë ju jam minjohës për jetë aty në banorve, të Kamësës dhe të Paskuqanit, që rezistuan dhe triumfuan. Sikur ndonjëherë. Kjo zonja këtu brapa nuk la makinacion pa përdoru. Shantazh ndaj çdo qytetar dhe çdo rallëxhiu. Hiqesh ndihma ekonomike. U hiqesh asistenca, kërcënoheshin me vendin e punës të familjarëve apo të miqve të tyre njerëzit që nuk deklaronin votën pro i lindjes. 15 milion, 30 milion ka marrë një familje. Gjas me për dërsh problem për tërmetin në Bathore. Pse që t'ja votën rilindjes? A është kjo? A është kjo qeverisje? Jo, është një regjim. Dhe regjimi, qëfar meriton? Regjimi nuk meriton një opozit me fjalime. Regjimi meriton përballje. Përballje çdo ditë, kudo, në rrugë, në rrugica, në sheshe, këtu, përballje, vetëm përballja është zgjidhje, derisa ta çrënjosim. Regjimi nuk meriton debate, regjimi nuk meriton që të ulesh bashkë me të. Regjimi kërkon vetëm një rrugë, përballje dhe rrëzim me çdo mënyrë dhe me çdo mjet demokratik, sepse shqiptarët nuk e meritojnë. Sepse shqiptarët nuk e kanë votuar këtë regjim. Ndaj, vetëm përballja do ta shpëtoj këtë vend. Vetëm rrëzimi dhe çrënjosja
e këtij regjimi do të ndezë shpresën për një Shqipëri të lirë, demokratike dhe të begatë. Faleminderit.